Sa ka qenë numri i vizitorve në Gjirokastër këtë verë, një numër me përafërsi dhe përse e vizitojnë Gjirokastrën? Cilat janë përshtypjet e turistëve? Përshëndetje nga qyteti i bukur i Gjirokastrës, qytet ky i cili për këtë sezon shënon edhe numrin më të lartë të turistëve vendas apo edhe atyre të huaj, të cilët kanë bërë diferencën gjatë sezoneve turistik dhe ky konsiderohet ndoshta edhe si viti më i mbar në këtë aspekt. Janë turist nga të gjitha shtetet e Europës, por edhe nga Australia e largët apo edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët njihen me trashëgiminë kulturore të Gjirokastrës, me trashëgiminë, me vlerat e saj, me muzet, apo edhe qoftë edhe me rrugicat dhe kaldrëmet e qëndisura të qytetit të Gurt. Sigurisht zona më e preferuar atyre është pazari apo një ndryshe si zona muzeale, ku në brëndësit e saj janë jo vetëm godinat të cilat ruajnë me fanatizëm, do thoj, arkitekturën Gjirokastrite, por edhe një sërë muzesh të cilat u ofrojnë turistëve të njihen me trashëgiminë kulturore apo historinë e Gjirokastrës, ku pa dyshim destinacioni kryesor në qytetin e Gurt është Kalaja Argjiro, e cila është një nga më të mëdhat në Ballkan, e cila sigurisht që nuk ngelet pa u vizituar qoftë edhe nga turistët e huaj apo edhe atyre vendas. Ka qenë një numër relativisht shumë i lartë turistëve për periudhën janar, korik, pa llogaritur këtu muaj ngushtë. Elidon, janë turistët cilët qëndrojnë në Gjirokastër për disa ditë, apo kalojnë e vizitojnë dhe vazhdojnë më pas në qytetet e tjera? Kemi kategori të cilat edhe qëndrojnë, edhe vinë në Gjirokastër, apo vazhdojnë turin e tyre edhe drejtë dy qyteteve të tjera që ka qarku Gjirokastër për Meti, apo të Pelena. Me gjitha të për periudën janar korik, shifrat për logaritën deri në 230.000 turistë cilët kanë ardhë në Gjirokastër, pa logaritur këtu muaj në gurë. Në qoftë se do kishim një krahasim me vitin 2022, për gjatë kësaj periudhe në Gjirokastër u regjistruan rreth 220.000 turistë. Pra në momentin që jemi, shifrat janë 230.000, duke mos logaritur muaj në gurë, apo dhe ata që do të vinë deri në muaj në vjetor. Pra, ndaj e përmenda pak më lartë që konsiderohet si sezoni më i mbarë turistik. Sigurisht që muaj i gusht ka shënuar edhe numri më të lartë të turistëve, në qoftë se do t'i referohemi muajve maj, qeshor, korik dhe sigurisht edhe shtatori, ashtu siç kam të konfirmuar edhe nga administratorët e restoranteve apo edhe ato të akomodimit, pritet që në Gjirokastër të ketë sërish fluks të turistëve, sidomos atyre të huajve, sa i takon rezervimeve që ata kanë kryer. Është e vështirë që sot në Gjirokastër të gjesh një vend akomodimi, në qoftë se nuk e pronoton atë ditë më parë. Dhe kjo parashikohet të vazhdohet edhe në muajt e partë të vjeshtës? Në shtator? Në qoftë se do t'i referohemi muaj shtator, sërish të ambjente akomoduese janë që të gjitha të prenotuara. Turistët e huaj e përmenda pak më lartë nuk dëshirojnë të njihen vetëm me historinë dhe arkitekturën apo muzetë e Gjirokastrës, po njëherazi edhe me jetën artistike apo dhe kulinarinë e veçantë që ofron Gjirokastra. Le të ndjekim në fakt se çfarë vetë turistët kanë thënë ndërkohë që ti i ke intervistuar. Hera e parë në Gjirokastër dhe Shqipëri, këtu më pëlqeu Kalaja shumë, natyra. Njerëzit duken të gëzueshëm, simpatik dhe mikpritës. Mrekulli, jam shumë i gëzuar, edhe kështu të vazhdoj Shqipëria, se turistat do mushën plot. Mrekulli, dhe mik pritja Gjirokastritëve ishte një gjë mrekullueshme. I'm from Holland. Jam nga Holanda, më pëlqejnë shumë rrugët, ndërtesat e vjetra. Turistët i befason kjo gjë, ushimi është po ashtu i mirë. Gjirokastra shumë e bukur, shumë interesante si e gjithë Shqipëria, sot pam syrin e kaltër, ishte mahnitës. Kemi një javë që qëndrojmë, po eksplorojmë vendin nga vendi. Kjo është gjithë familja ime që këtë vit kaloi pushimet në Shqipëri. Ndërkohë, Elidon, çfarë organizimi zhvillimi ka bërë bashkia e Gjirokastrës për këtë verë? Pra, çfarë masash kanë marrë për të garantuar një sezon turistik shumë të mbarë, por edhe pjesën e aktiviteteve? Kemi patur një larmi aktivitetesh, në qoftë se do ngalim të kjo e fundit, të cilat kanë filluar që nga ato që janë zhvilluar në brëndësit të Kalas Argjiro, por edhe për gjatë gjithë pazarit karakteristik të Gjirokastrës, ku nuk ka
në munguar grupet polifonike të cilët e kanë fakëzuar do toja këta aktivitet iso mbi kaldrëm. Janë të gjitha grupet polifonike të Gjirokastrës, por edhe të njësive administrative edhe sajtë cilët këmdojnë në qafën e pazarit për orë dhe orë të tëra gjatë mbrëmjes, duke njohur turistët e huaj edhe me këtë pjesë të trashëgimisë kulturore, pra me iso polifonin e cila është një herazi e mbrojtur nga UNESCO, ndërsa nuk ka munguar edhe aktivitetet kulturore të cilat i referohen më tepër brezit të rime këngëtarë të muzikës së lehtë. Kemi patur muzikë edhe të huaj me këngëtarë të huaj që kanë ardhur në Gjirokastër, ndërkohë që në javën në vijim do të zhvillohet Gjirokastra Rock me artistë dhe këngëtarë të njohur të Shqipërisë, të cilët pritet të japin edhe më tepër larmi dhe aktivitet të qytetit të Gjirokastër. Ndërsa në qoftë se do të flasim për ndonjë problematikë të vogël, shkurtimisht lutem, konstatuar nga administratorët e bizneseve, ngelet sigurisht fuqia punëtore dhe ajo e punonjësve të kualifikuar me eksperiencë në punë apo dhe me komunikimin në gjuhë të huaja. Që sigurisht në vitet e tjera do të ketë një përmirësim edhe të kësaj situatë. Ndërkohë, Elidon, të falenderoj për raportimin e drejtpërdrejtë nga Gjirokastra.